E qartë, profesor, ju ndërkaj çfarë prisni të ndodh tashmë me hetimet për këtë sulm që ndodhi në Banjska? Pritet nëse Serbia del fajtore si organizatore e këtij sulmi të ketë ndëshkime? Jo, me këtë deklaratë unë mendoj se këto hetime shkojnë në kalendat greke. Dhe në rast se nuk do të ketë një presion shtesë, në fakt sirtarin për dërguar këtë hetim në kalendat greke e ka përgatitur, e ka paralajmëruar me këtë deklaratë Vučići. E qartë, profesor, ndërkaq ju keni deklaruar se kryeministri i Shqipërisë Edi Rama vazhdon ta rehabilitojë pra Serbinë edhe për agresionin ushtarak serb në trajtin e një aksioni terrorist, pra si ai që ndodhi në Banjsk në vitin e kaluar. Çfarë po ndodh realisht dhe pse kjo deklaratë? Në konferencën e sigurisë në Munich, kryeministri ynë Edi Rama fajsoj ekskluzivisht, bëri një ndarje të përgjegjësisë, duke konsideruar si